Kërë i këthejmë bisedës me zotënër Ben Meqe. Ben, nuk djetende nëse do të flasë Ilir Meta, edhe në protestën e fundit nuk ishte për shkak një vizite në Egjipt, në Mosgaboj, nëse kujtoj sakt, si e shpjegon diçka tilë, kur po themi jemi 56-55 minuta largë. E nisi zyrtarët protestës, ende nuk dihet nëse do të ketë një fjalë nga aleati kryesor i Berishës. Do ishte gabim strategjik i Partisë Demokratike në këtë miting vendoste Ilir Metën, sepse do të thotë që përpos lidhjes së ngushtë underground që ka me Berishën, lidhje që i ka thënë media shumë të thella, në Partinë Demokratike Ilir Meta nuk shifet me syrin e mirë, për të mos thënë që shifet si personi kryesor i cili ka sjellë, ka ndikuar në humbjet e mëdha që ka pasur Partia Demokratike. Kështu që nuk ka pritshmëri për fjalë nga Ilir Meta. Gjithsesi, tani çdo gjë presim, po nuk mendoj që do flas Ilir Meta. Ndërkohë, çfarë pret nga protesta e ditës sotme? Është protesta e parë që pas zgjidhjes së kontestit të vulës, të paktën me një vendim të formës së prerë, do të jetë një test force për Berishën? Nuk mund ta kuptoj dot si mund të jetë test force për Berishën, sepse e themi, ai në fakt gjithë kjo protestë është për të matur forcat e Berishës, për të kuptuar cila është statusi i tij, por përsëri protesta nuk matet në gjetim. Nuk matet dhe kemi parasysh që bëhet në Korik. Koriku, Gushti janë politikisht muaj të vdekur. Dhe në gjykimin tim, përveç presionit që do t'i bëhe sot gjykatës dhe presionit që do t'i bëhe të spakut i cili ka filluar hetimin pasuror për Berishën dhe shumë rëndësishme hetimin pasuror, kuptoni që është pjesa më rëndësishme hetimit të hetimin pasuror është. Nuk ka ndonjë efekt tjetër politik, sepse çfarë do të ndodhë sot, çfarë do të ndodhë, përsëri qytetarët do ikin ashtu siç erdhin, pra jo shpreha ose ato kur nuk diskutohet sepse nuk funksionon demokracia sot kurrë. Do të thënë demagogjia ekstremiste përgjithsisht është karakteristike e Sali Berishës si e Partisë Demokratike, pra demagogjia ekstremiste, i shpjen ekstrem gjërat. Shumë pozitive, shumë negative, shumë luftë, shumë paqe. Por në këtë rast, nëpërmjet një proteste që tashmë ka filluar të artikulojë, nuk është protestë, por është miting. Nuk e marr vesh fare, do të thënë si e ka emrin përfundimisht, sepse shumë demagog dhe shumë linja mediatike të Partisë Demokratike kanë filluar tani të artikulojnë një më protestë. Gjithsesi, unë po vi në kuadrin e protestës sepse lexoj gjithmonë Berish, nuk lexoj pjesën tjetër. Atëherë në këtë lloj proteste ose në këtë mekanizëm që funksionon, kjo protestë do të vijë në formatin e vet normal. Berisha do të tentoj të matë forcat, por çfarë do forcë të matë njëj, do të kuptoj që këto forca deri në fillim të shtatorit janë të gjitha të zeruar dhe të neutralizuara, nga që nuk ka aksione politike në periud, njerëzit janë në pushime, vapa për punë e vetë, dhe përgjithsisht në gjithë historinë tonë politike, kjo periud është periud e vdekur politike, dhe çdo aksion për të ngjallur ose për të ndezë motor në këtë periud, nuk ka sens elektoral, nuk ka sens politik. Okej, po nga sens nxitet Berisha, Ben? Atëherë, Berisha sot është nxitur vetëm nga fakti që duke ekstremizuar situatën, tentoi t'i bënte presion gjykatës, e cila sot mori vendimin që të shtyjë edhe 3 muaj të tjera hetimin, dhe nuk i dha lejen për liri Berishës. Sot ishte vendimi gjykatës dhe u mor pikërisht me këmbgulje që sot do merre i vendim dhe u mor vendimi. Pra, gjykatës nuk arriti të bëjë presion. Lija e dytë është të bëjë presion spakut. Spaku ka filluar hetimin pasuror. Dhe hetimi pasuror është pjesa më problematike që ka Berisha. Pra, në qoftë se të gjithë aksionet që ka marrë faktori ndërkombëtar dhe faktori politik në Shqipëri, me shpallën në ngrada, me distancimin prej tij, me deklarimin e një personi antidemokratik, i korruptuar, i lidhur me grupet kriminale etj. Të gjitha këto po ta shikosh, Sali Berisha në përkasit e vetë i ktheu në adrenalin për të tjerët, gjithmonë me logikën që jo Sorosi, jo sot kanë zgjedhur teorinë që kjo miting do t'i tregojë dhe mafias ndërkombëtare, pra filloi po artikulon dhe mafia ndërkombëtare,
Kosovë artikulon dhe sovranitetin e vendit, dhe natyrisht sovranitetin e vendit thotë ka vetëm Partia Demokratike dhe të gjithë faktorët ndërkombëtarë, i cili praktikisht është bërë blok ndaj tij, është pjesë e mafisë ndërkombëtare, është pjesë e pazareve të mëdha. Pra, është një artikulim i cili nuk funksionon në Shqipëri, por gjithsesi duhet të thënë që nuk mendoj që sot Berisha ka për të realizuar ndonjë gjë, do të jetë protesta e radhës dhe edhe deri kaq. Mundet të ketë, mundet, por kjo do të duket e habitshme, por gjithmonë ky përshkallëzimi do të lidhet me sasinë e njerëzve që do të jenë në prezent. Ben, për ndërkohë, në rast se do të ketë një numër të konsiderueshëm njerëzish, të paktën me atë sy që ne jemi mësuar të analizojmë protestet, pra nëse lë një përshtypje për nga kjo pikpamje, do të jetë një, po themi, tregues i mirë për atë pjesë të PD-s që përvajson Berisha? Jo, normal që në qoftë arrim të mbledhësh njerëz në shesh, po të mbledhësh njerëz reale, jo ti bësh 7000 veta, ti bësh 120 veta. Se nuk funksionon kjo. Se ndodhe kjo demagogji që atë shesh që mban 20-25.000 veta, në shpijem dhe 300.000 veta, dhe themi pas e u realizun sukses. Për të kuptuar se sa i sukseshëm është mitingu shifë si mbyllit, po mbyll me fjallime, dhe pas e shkoni, sepse e realizuar misionin, s'ka realizuar asë dhe një. Gjithsesi, mitingu do tjetë në monitorim, dhe monitorimin do të mirë, nuk e bën, jo ditë një thmirë fotografia horizontale, po e bën monitorimin nga sipër, dhe për të vërtetuar prezencë, operatorët e Partisë Demokratike do ishin mirë që të bëni edhe fotografi nga sipër, jo fotografi më horizontale. Do ketë dronë me siguri, po. Edhe tre, po kanë, shiko, janë të monitoruar, ku thëmë monitoruar, si që ka jeres që janë pro Berishës, ka dhe jeres dhe Lija që janë anti Berishë. Dhe në këto kushte, monitorimi do tjetë prezencë, si që ka qenë gjithmonë. Dhe qëndrimi jonë, me i sakt, ka qenë vetëm basi kemi parë dronin. Basi kemi parë dronin, kemi përcaktuar jo për masat, po mesajet e protestës. Gjithsesi, duhet thënë që ky miting, ose kjo protest, është angazhimi më i madh strukturor dhe mësot i bën nga Partia Demokratike, dhe mund të themë është grumbullimi më i madh që mund të bëjë Partia Demokratike, sepse gjithë aktorët janë dhënë lëvizje, të gjithë aktorët për përjashtim, dhe me të drejtë mund të themi, në kuadër të misionit që do të realizojë ky miting, që në themel ka Lironi Berishën, ky është në themel, është miting i Berishës, është çdo gjë e Berishës, mos flisim për Partinë Demokratike, do të jemi shumë të ndershëm edhe me ata që na dëgjojnë, që është lëvizja absolutisht e Berishës dhe gjithë kjo masë është në funksion të Berishës, dhe nëse masa është e madhe, automatikisht do të themi që Berisha ka gjetur një nukël të mirë për krahas. Po ti të vogël do thotë që Berisha në gjykimin tim nuk ka asnjë motiv më tepër, përsa kohë që gjithë motivimin tim që t'ja bërë tani nuk flitet për zhvillime të reja në ekonominë shqiptare, në politikën shqiptare, për korrupsionin, realisht për këtë, po në gjithë rrët, ti që jam bërë tani flitet vetëm për largohë t'i dhjunë, për largohë rama të di Berisha, dhe në debat gjithmonë edhe në të gjithë, populata shqiptare, këto miting që i shofin sa i fort është Berisha përballë Ramës. Unë me thënë që ishte jemi ndershëm me ju, unë do të desha që ndodhe për plase që përfundimisht të mbyllin gojnë dhe të mos organizonin më tyllë. Ndodhe për plase dhe të thoni mërë kush është mi forti. Është mi forti të anë i prit radhen kur të vinë zgjedhje, se dhe këshu gjdo 3 muaj, gjdo 6 muaj prisa do mblidhe me oso të kur, ja vdekje e liri, qeveria sot do të bjerë, do më thënë teza ekstremise që nuk ndodhi, nuk ndodhi në asë njerë, nuk ndodhi në të. Dhe ju nuk një parë në njerë që parë qdo mitingu ka ndodhi. Ka ndodhi në vitet 97, në atë periud, ku Berisha e ka përdojrë përgjësisht të skem, ku forca politike dhe presioni Berishës ishte më i fuqishëm se sa rezistenca shtetërore dhe automatikisht ka erë ndryshimi i pushtetit. Por tashmë nuk është situata ajo. Tani duhet të kuptojmë që Rama jo është i fuqishëm, por është nëse termi i fuqishës të Berisha në teren. Në teren. Kështu që këto lëvizje për post të ashtu qytrit demonstrim që duhet i bëjnë ndërkombëtarëve, për post